Në strategjinë tonë të vjeshtëdimit dhe në planin tonë aktual, ne jemi të përgatitur që të dyfishojmë kapacitetet e shteteve për të përballuar jo vetëm COVID-19, por edhe për raste që do jenë me grip, pasi mund të ketë një mbivendosje dhe do ketë më shumë fluksin në spitalet tona. Kështu shpreh ministri i Shëndetësisë Okerta Manastirliu gjatë inspektimit në Spitalin Universitar të Traumës. Në planin tonë të vjeshtëdimit, ashtu sikurse ju thash, Spitali i Traumës do vijojë të mbulojë të gjithë urgjencat kirurgjikale, ndërkohë që në planin e vjeshtëdimit ne kemi kapacitetet që tashmë i kemi të deklaruara, që janë 530 të dedikuar të COVID në 4 strukturat spitalore. Kemi bërë të mundur rekrutimin e stafit mjekësor dhe infermjeror në QSUT, pra në spitalet COVID-1, COVID-2, janë 150 profesionistë të shëndetit, të cilët janë punësuar tashmë edhe për të përgatitur nëse do të ketë nevojë për hapjen e strukturës të COVID-3 dhe COVID-4, dhe sigurisht kemi ende kapacitetet të lira për të përfshirë më shumë infermier edhe mjek në sistemin e spitaleve në momentin që do të vlerësohet e nevojshme. Në strategjin tonë të vjeshtëdimrit dhe në planin tonë aktual, ne jemi të përgatitur që të dyfishojmë kapacitetet e shtretërve pikërisht edhe për të përballuar jo vetëm COVID-in, por edhe për rastet që do të jenë me virozën e gripit, pasi ne dim shumë mirë që do të ketë një mbivendosje dhe do të kemi akoma më shumë flukse në spitalet tona, dhe sigurisht më pas paralelisht për të vijuar luftën e përditshme të terrenit për të izoluar, testuar dhe gjurmuar çdo kontakt në mënyrë që ta ndërpresim zinxhirin e përhapjes së infeksionit.